një situatë kritike pothuajse në të gjithë vendin, sigurisht e përqendruar në disa zona, si rezultat të rreshjeve të dëndura të shiut që shkaktuan përmbytje kryesisht në qarkun e Fierit dhe atë të Vlorës. Dhe për të folur konkretisht me atë se çfarë ka ndodhur dhe se çfarë pritet pasi është parashikuar të ketë sërish rreshje gjatë fundjavës, ne do të zhvillojmë një bisedë në studio me drejtorin e përgjithshëm të emergjencave civile, zotin Shemsi Premçi. Mirë se erdhët në studio dhe faleminderit për këtë bisedë. Atëre, si që theksova dhe në nisje të kësaj bisede, zoti Premçi, që një situatë kritike, le të themi, dhe ajo se çfarë mund të flasim tani, pasi ka ndodhur është për dëmet, për shkaqet, për dëmsh shpërblimet e banorve të prekur. Në këndvështrimin tuaj, cilat ishin disa prej shkaqeve që shkaktuan atë emergjencë? Po, unë kam diçka për të korrigjuar në raport me lançimin tuaj, sepse përmbytjet nuk preken vetëm qarqet Fier dhe Vlorë. Por ata ishin më të shpërndarë, më rëndë, një ndër qarqe që ka patur prekje më të rëndë ka qenë qarku i Durrësit, kryesisht në pjesën e Fushkrujës, njësi administrative e bashkisë Kruj, që ka patur mbi 600 shtëpi të përmbytura me prezencë ujë dhe aluvionësh në banesa, në natën e parë të situatës kritike. Normalisht situata e përmbytjeve është shpërndarë në 6 qarqe të Shqipërisë me problematika, kryesisht qarkun e Fierit të Vlorës, të Durrësit për pjesën e Fushkrujës që folë, folën me pjesën e Beratit, të Elbasanit dhe të Korqës. Qka do të thotë që vlen për të theksuar, jo për të bërë reklamën, por për të dhënë atë që ka meritojnë strukturat e paralajmërimit hershëm. Unë kam vlerësimet maksimale për gjeoshkencën shqiptare, për institutin e gjeoshkencës ujit mjedisit të cilët bën të mundur njoftimin e drejtorisë përgjithshme të emergjencave civile në kohë reale 7 ditë përpara se sa të ndodhte situata. Kjo e konfirmuar edhe nga shërbimet e specializuar meteorologjike të RCC-s Bruksel, me të cilët bashkëpunon dhe me qendrën e monitorimit përmbytjeve në Slovaki. E thënë në tërësi, strukturat e paralajmërimit dhe të sensibilizimit kanë koordinuar punën më së miri. Drejtoria e përgjithshme e emergjencave civile ka vlerësuar në kohë reale dhe ka sensibilizuar dhe informuar gjithë strukturat shtetërore edhe të pushtetit vendore të prefekturave, lidhur me fenomenin e pritshëm. Normalisht, mendoj që strukturat shtetërore, por edhe opinionit publik tashmë duhet të kenë besim të kë paralajmërimi i hershëm i strukturave të specializuar të gjeomit, sepse shpeshherë ne jemi vënë në dilemën që vetë mediat dhe opinioni publik do të na besojnë apo s'do të na besojnë, si që ishte situata që u ndryshua konteksti i paralajmërimit tonë për situatat e pritshme në vjeshtë dimër dhe u interpretuar në të kundër të asaj që ne paralajmërojmë për fenomenet natyrore që do të ndodhin. Ndryshe nga herët e tjera, unë shpreh konsideratat e mia maksimale për mediat, sepse kanë transmetuar në kohë reale, kanë transmetuar të plot, kanë transmetuar drejt atë që ne kishim lançuar, qoftë në rrugë zyrtare 7 ditë përpara, qoftë edhe në opinionin publik 4 ditë përpara se sa ndodhte fenomeni. Këtë përshkallëzim të njoftimit ne kemi bërë për dy arsye, e para që të jemi korrekt me strukturat shtetërore sipas fushave të përgjegjësisë për të marrë masat, e kemi vonuar për ta shpallur në publik jo 7 ditë përpara, po 4 ditë përpara për faktin sepse nuk donim të ndikojmë në psikologjinë e njerëzve dhe nuk donim të ushtrojmë trysni. Pa u precizuar të dhënat nga gjeoshkenca, në të 4 ditë përpara se sa do të ndodhte situata, ne morëm vendimin që duhet ta bëjmë publike në mënyrë që t'i krijojmë mundësi anës vullnetare të evakuimit të qytetarëve, si e drejtë e tyre, dhe pastaj të kapërcejmë në fazën e evakuimit të detyrueshëm. Gjë e cila mendoj që është kryer më së miri nga Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave Civile, Ministria e Brendshme ku ne funksionojmë dhe Ministria e Mbrojtjes ku ne përgatitemi për të shkuar sipas programit të ri qeverisë, sepse faza e paralajmërimit dhe e parapërgatitjes për t'u përballur me këtë situatë janë menaxhuar në mënyrë perfekte. Ishte nevojshme shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme apo nuk ishte krijuar një gjendje të tillë? Në këndvështrimin tim dhe të specialistëve që monitorojnë situatën, nuk ishte, sepse nuk kemi të bëjmë me vazhdimin e emergjencës me intensitet lartë. Intensiteti i emergjencës për shkak të vërshimit të ujrave të shumë të sillur nga basenet e lumeve ka qenë më pak se 24 orë. Pjesa tjetër pastaj ka ardhur drejt përmirësimit. Nuk kemi pas kapërcim të ujrave në argjinatura për të përmbytur, për të vazhduar përmbytja me intensitet lartë, kemi pas tërheqjet situatës. Kur një emergjencë
nuk ka intensitet lartë të vazhdushëm për një kohë të caktuar, dhe shumë faktorë të tjerë që nuk janë objekti i kësaj bisede, normalisht, ne si autoritet nuk mundet t'i propozojmë Komitetit Ndërministror për të shpallur gjendjen e emergjencës. Në këto kushte, ne jemi në kushtet e menaxhimit të një emergjence të nivelit mesatar, e cila përballohet jashtë kushteve të emergjencës. Edhe thirrja për aktivizimin e mekanizmit mbrojtjes evropiane është në kontekstin e bashkëpunimit dhe jo në kontekstin e mbështetjes për shkak të situatës shumë të rëndë. Sepse nëse nuk kemi intensitet, siç ka ndodhur në vitin 2009, 2010, 2011 në rajonin e Shkodrës, faza e përmbytjes vazhdonte duke u rritur intensiteti për shkak të detyrimit të shkarkimeve në kaskadën e drinit, për te kapacitetit maksimal të agregatëve, vazhdon të shkarkimi detyrushëm për shkak të reshjeve masive dhe shkryrës e dëborës, e cila silte në ujmledhësat e tre hidrocentraleve të kaskadët drinit, uj masiv për te niveleve historike, që ka do të thotë që qoftë shkarkimet në punës me kapacitet të lartë të agregateve, prurjet ansoreve të lumenve dhe të prejve malor, kalonin një nivel shumë të lartë që nuk e përballon të agregatet. Në këtë kontekst, kur intensiteti vazhdon, atëherë je detyruar të shpallësh gjendjen e emergjencës për të aktivizuar mekanizma më të fuqishëm për përballimin e situatës. Kuptoj. Megjithatë, pavarësisht se për ato çfarë ju that pak më herët, pra para lajmërimet, evakuimet e banorëve, sërish ka patur shtëpi Zoti Premçi, që cilat janë përmbytur, qytetarë të cilët ne kemi ndjekur dhe me pamje nga kronikat tona, dhe sërish priten rreshje gjatë fundjavës. A janë marrë masa që të mos përsëritet e njëjta situatë? Normalisht, kur ka nivele prurjesh, lumensh, për te kapacitetet mbartës të shtratit të lumit, normalisht do të ketë, ne nuk kemi patur qarje të argjinaturave këtë emergjencë, si që ka ndodhe në vitin 2015. Kemi pas kapërcim të ujit mbi argjinaturat, që ka të thotë që niveli i rreshjeve në pjesën e Greqisë veriore dhe në pjesën e Shqipërisë juglindore kanë qenë në nivelet për te historikut të regjistrimeve të instrumentave meteorologjike dhe hidrologjike. Pra, kemi patur parashikime për rreshje masive, të cilët janë përputhur me gjendjen reale të rreshjeve dhe të prurjeve të lumeve, që ka të thotë që sistemi hidrometeorologjik në Shqipëri përputhet prurjet masive të lumeve me çfarë është parashikuar. Niveli i prurjeve, i rreshjeve dhe i prurjeve ka qenë më i madh se në vitin 2015, çka do të thotë që të gjitha zonat në risk të lartë, siç janë ata të përfshira në hartën e përmbytjeve të 2015-s, qoftë në rajonin e Firit të Vlorës, qoftë në Fushkruj, qoftë në rajonin e Kënetës në Durrës, qoftë në Urën Vajgorore dhe në lagjen Gorica në Perat, normalisht që do të prekeshin nga përmbytjet. Këto janë zona që preken nga përmbytjet. Çfarë duhet ndryshuar për argjinaturat, çfarë duhet rritur në nivelin e argjinaturave, çfarë duhet përforcuar në murat mbrojtëse të argjinaturave, çfarë duhet përmirësuar në sistemin e kanaleve kulluese, vlen për të diskutuar nga ekspertët e Ministrisë Bujqësisë sipas fushës përgjegjësisë. Ajo që ka mund të them është se me paralajmërimin e hershëm që ka garantuar Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave Civile nëpërmjet instrumenteve të gjoshkencës, ka bërë që në fushën e bujqësisë 5 ditë përpara të gjithë sistemi i kullimit të kontrollohet në kohë reale, gjithë sistemi i hidrovorëve të vihet në punë me kapacitet të plot për të patur një rjet kullimi të boshatisur për të pritur prurjet masive të sistemeve të kanalizimeve për ujrat që do të kalonin në argjinator. Ky mekanizëm me përgjegjësi të plot ligjore, me përgjegjësi të plot jo vetëm të raportimeve, por dhe të inspektimeve, kjo gatishmëri ka funksionuar. Ky nivel dhe regjim pune me gatishmëri me kapacitet 100%, me kapacitet maksimal dhe me punë 24 orë ka funksionuar dhe unë mund të them që ky mekanizëm ka qenë edhe fakti që ujrat tashmë po evadohen drejtim detit në kohë reale, në kohë shumë të shpejtë. Pasi nëse nuk do të kishte funksionuar kjo sistem, ndoshta sistemi emergjencës dhe prezenca ujit në 13.000 hektarë të përmbytura, jo vetëm në rajonin e Firit dhe të Vlorës, por edhe në rajonin e Fushkrujës, edhe në rajonin e Durrësit, do të ishte prezent për një kohë shumë të gjatë. Sot që po flasim, situata e përmbytjeve është shumë e përmirësuar. Mund të themi
në raportin mbi 60% e përmirësuar. Si përfaqa e tokës me prezencë ujë ose në ujë është minimizuar maksimalisht. Kapacitetet të gjithë sistemet e hidrovore punojnë me kapacitet maksimal dhe është e ndjeshme gjithë cilën edhe mediat edhe gazetarët e terrenit e pasqyrojnë se si lëviz nivelli ujëra dhe me që shpesi si lëviz. Unë në fakt do të vlerësoja që pjesën që i përket këty lloj menaxhimi ka funksionuar mirë dhe shumë mirë, por gjithmonë ka vend për më mirë. Nuk mund ta preshtim. Sistemi operacional për evakuimin, domethënë është i kënaqshëm fakti që ne nuk kemi patur dëme, humbje në jetë njerëzish. Minimale kanë qenë humbjet e baktive dhe kanë qenë ato raste kur individ caktuar, fermer caktuar, domethënë nuk e kanë vlerësuar sa dhe si duhet dhe nuk janë bindur strukturave. Sot po të shikosh, thirrja e popullatës nuk është më se dhe kritikat nuk janë se nuk i kemi njoftuar, nuk është se nuk i kemi evakuar, nuk është se nuk i kemi larguar baktit. Është vetëm për koncentrat dhe bazë ushqimore për baktit. Gjithsesi dëmet janë të mëdha. Po, normalisht. Tash ka nisur dhe grupet e verifikimit vlerësimin e dëmeve. A keni një informacion se si po ecën kjo procedurë tashmë pas post përmbytjes letërimi? Drejtoria e përgjithshme monitoron punën e komisioneve. Komisionet janë të pushtetit vendor. Është kompetencë me akte normativeve dhe vendim të Këshillit të Ministrave 329 nga 16/5/2012 është kompetencë tërësore e pushtetit vendor. Përsa i përket dëmëve në banesa dhe në orëndije pajisje, kurse përsa i përket dëmëve në kulturat bujqësore të këfërmerët, është kompetencë e bashkive dhe drejtorive të rajonale të bujqësis, të cilët do të mbikëqyrin dhe do të vlerësojnë gjdo ekonomi bujqësore dhe gjdo familje. Ajo që ka është për të përmendur, është se në këndvështrimin tim, të inspektuar dhe në teren, qoftë në situatën e reagimit operacional, ku unë kam qenë pjesë e drejtimit dhe koordinimit në teren, qoftë dhe e përfaqësuesit të bujqësisë ndryshe të pushtetit vendor, ndryshe nga 2015-at, kemi të bëjmë një bindje qytetare, të cilët në situatën e paralajmëruar 4 ditë përpara, kanë reaguar për largimin e orëndive dhe të pajisjeve, për t'i ngjitur në katet e dyta ata që kanë patë mundësi, ata që kanë shtëpi një katë që mundi ka patur raste që i kanë dërguar të komshinët. Çka do të themi që ne tashmë mund të kemi mbushje me aluvione të katëve të para, por nuk kemi dëme të orëndive dhe të pajisjeve. Mund të kemi dëmtuar dyert dhe dritare prej druri dhe qoftë edhe ato plastike, por nuk kemi të bëjmë dëme të mobiljeve, orëndive dhe të pajisjeve, sepse vetë qytetarët janë kujdesur për këtë. Pra fatura në pikpamje të orëndive të pajisjeve dhe mobileve është më e vogël se sa 2015-a. Dëmët në banesa nuk kemi të bëjmë me shtëpi të shkatruara, përsa i përket pjesës ulësirës ju përëndimore, por kemi të bëjmë me, normalisht, do t'i nështrorë një sistemi disinfektimi, lyrje të këtyre banesave, me qëllim që pasojat në jetën njërzorët përdiqme në pas përmbytje, tjetë sa më e qetë dhe sa më normale. Normalisht, shpit që përmbytën një herë në 2 vjetë nga vërshimet e lumeve, normalisht pësojnë goditje të rëndë në pikpamje të kushteve për tjetuar. Por gjithësësi dëman, nuk kemi të bëjmë rënime banesës për shkak të vërshimit lumeve, sepse, si që theksova dhe në krye të herës, nuk kemi patur të bëjmë me shpërthime të arginatura dhe vërshimet të lumeve që kryur. Ndryshe ka ndodhë në zonat veriore, ku mund të raportohen që ka patur shumë urat shkatruar për shkak të intensitetit lartë të rreshjeve dhe vërshimit të prejnve dhe lumenve malor që normalisht e gërsirën, në thojnë za e gërsirën, e vërshimit me aluvione, me shkëmbej, dhe manë ka qëmë masive sa që ka këputur dhe ura, një numër të konsideru shumë të ura, që janë një fatur për gjithë infrastrukturën, qoftë ata që janë në një jurisdiksionin e bashkive, qoftë ata që janë në një jurisdiksionin dhe kompetencat e fushës përgjësisë, Ministrisë e Transportit. Në këndvështrimin tuaj, sigurimi detyrueshëm i banesave për këtë zonë, është një zgjidhje që ato të dëmë shpërblejnë, zoti Prenqësie? Është nga Banka Botërore dhe Autoriteti Financiar Shqiptar është diskutuar një projekt ligj për këtë. Drejtoria e përgjithshme e emergjencave civile është angazhuar në pjesën e fundore të këtij ligji. Normalisht ne kemi dhënë mendimet tona. Ne jemi pro një sigurimi, por jo të detyrueshëm. Ne jemi për sigurimin vullnetar, sepse nuk mund detyrohet çdo qytetar i Shqipërisë, i cili riskun e ka të ndryshëm,
Pra në rrasë se ne do të themi që një banor i Vermoshit të Shkodrës kërcenohet nga Orteqet, një banor i Ulcirës Perëndimore dhe i banor të përgjatë lumit Tiranës kërcenohet nga përmbytjet, pra nuk du të sigurohet për të gjitha llojet e emergjencave. Gjithsesi, duke dëgjuar zërin e ankimit, më parë du të detirohen bizneset të kenë një sigurim të detirushëm, se sa të qytetarët. Sepse sot dhe ditët e intensitetit më të lartë të rreshjeve dhe të emergjencës, ne nuk e kemi patur të qarin më shumë nga qytetarët, e kemi patur më shumë nga bizneset, të cilët janë promotorët e përmbytjeve, për shkak të investimeve, jo me kritere, në vendin ku ata kanë bërë investimin, e kanë bërë pas studime hidrologike dhe hidroteknike, pa e ditur se që rrezike kërcënon, ma dje kanë ndikuar në prishin e infrastrukturës së kullimit, në prishin e baseneve të lumeve, në prishin e baseneve të prenjë, si që është transmituar dhe nga emisionet investigative, rasti i përrojt të limonthit në rrethin e Tiranës. Pra, bizneset du t'jen më të përgjeshme, është e patolerushme që bizneset të mëdha, që kanë bërë investime me shifra marramendse deri në 20 milion euro, i investojnë në pjesën më të ullë të Tiranës, si që është rasti i kompanijës Kastrati, për cilën unë shpreh vlerësimet maksimale, është një kompani që jep kontribute, e vetëm një kompani, dëmanë ndër të paktat që jep kontribute në rast të emergjensa qoftë për banorët, qoftë, mi po kur vjen problemi për përgjithshmërinë e investimeve në zona me risk të lartë, unë shpreh keqardhjen, sepse ka qenë një ndër bizneset e dëmtuara nga përmbytja, por do të thoja që vendosmëria, planimetria, projekti për të investuar në atë pikë kaq të ulët të Tiranës, pa një studim hidrologjik dhe hidroteknik, edhe pa një ngritje të biznesit mbi nivelet e superstradave, do të thoja, unë nuk jam specialist, po e këtë e kam dëgjuar nga interpretimet e specialisteve, në mënyrë kategorike nuk duhet të hidhen para pa një studim të tillë. Për të shkuar pastaj tek pjesa tjetër ku bizneset nuk e shikojnë rolin që duhet të kontribuojnë në rastin e emergjencave, por vetëm kërkojnë nga strukturat e emergjencave, ma dje kërkojnë që të prioritizohen në ndihmë. Ne kemi patur një përplasje në ditët e incidentit ku duhet ta sqarojmë nëpërmjet ekranit televiziv të ABC News-it, sepse kemi patur insistime të bizneseve për fshi City Parkun dhe disa bizneset të tjera që kërkonin prioritet për të evakuar njerëzit që ishin në godinën e City Parkut për shopping. Normalisht, emergjencat civile këshin dhanë njoftimin që nuk duhet të levizin pas orës 15:00. Në një kohë, përmbytjet e City Park ka ndodhur në orën 19:00 dhe deri në orët e para të mëngjesit. Unë biznesin do të shikoja kështu, si drejtori i përgjithshëm e emergjencave. Njerëzit e blokuar në autostradë, strukturat operacionale që reagonin, operonin për evakuimin e qytetarëve që kishin ngelur në makina, duhet t'i dërgonim të City Park dhe të gjitha bizneset tjera, që këtyre qytetarëve që ishin blokuar në makina dhe ishin lagur, se ishin tërsisht në ujë, duhet t'i dërgonim të City Park dhe City Park me gjitha bizneset që ushtrojnë aktivitetet ati, duhet merrnin masa për t'ju ndruar robat e lagura për të vazhdosur me robat e biznesit. Kjo do të ishte kontributi më dinjitos i bizneseve në rast të emergjencave civile, ashtu si që ndodhë në botën e qytetruar. Strukturat operacionalit e emergjencave civile, të Ministrisë Mbrojtjes, të Policisë Rrugore, të Shërbimit Zjarfiks, të Policisë Forcave Ndërhyrje Shpejt, përballeshin me shpëtimin e jetë njerëzish makina dhe nuk mund të shkoshin prioritet për të larguar 200 qytetarë të cilët bënin biznes të City Park. A thua se ata kishin shkuar atje për të bler bukën, për të shpëtuar jetë njerëzish. Ato kishin shkuar për biznes. Unë e vlerësoj që dhe ata kanë të drejtën për t'i evakuar, por jo mund të shpallën si prioritet. Pra, ne kemi bërë dhe këtë punë në orët e para të mëngjesit, por prioritet ne kemi jetën e njerëzore në rrezik, siç kanë qenë rastet që janë transmetuar nga media të banorë të njerëzve që qarkullon në makina dhe që ishin në ujë. Zoti Premç, unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë, për të gjitha sqarimet, sigurisht ju uroj edhe suksese në punën tuaj. Edhe unë ju falenderoj.